Zëvendës kryeministrja e Serbisë dhe njëkohësisht ministre e minerave dhe energjisë Zorana Mihajlović deklaroi se Serbia do të përgatisë projektin dhe dokumentacionin teknik për të ndërtuar një tubacion të transportit të gazit 12.8 kilometra nga Mokrini në verilindje të Serbisë në kufirin rumun, i cili do t'i mundësonte vendit lidhjen me sistemin Transgaz të Rumanisë dhe gazsjellësin Brua. Mihajlović u takua me homologun rumun Virgil Daniel Popescu për të diskutuar zbatimin e projekteve të përbashkëta, përparimin e bashkëpunimit në sektorin e energjisë rinovueshme dhe ndërtimin e një ndërlidhje gazi. Ajo tha se lidhja në sektorin e gazit dhe ndërtimi objekteve të reja të prodhimit të energjisë ishin prioritete për Serbinë. Serbia dhe Rumania kanë tradicionalisht marrëdhënie të mira dhe miqësore, që është një bazë shkëlqyer për diskutime rreth projekteve të përbashkëta në të ardhmen. Këtë vit Serbia filloi ndërtimin e një gazsjellësi Nish Dimitrovgrad, i cili do të na mundësojë të marrim gaz edhe nga një terminal LNG në Greqi dhe nga Azerbajxhani, por plani ynë është që të lidhemi edhe me fqinjet e tjerë nëpërmjet tubacioneve të gazit dhe të bëjmë një hartë të lidhjes së gazit, pasi kjo është e vetmja mënyrë që ne të arrijmë sigurinë në këtë sektor, deklaroi ajo. Sipas Mihajlović, objektivi është reduktimi i prodhimit të energjisë nga karburantet fosile dhe rritja e përqindjes së kapaciteteve gjeneruese që përdorin burimet e rinovueshme të energjisë.